raste kur policët kanë refuzuar të korruptohen duke pranuar lekë, dhe për këtë ne jemi ndier shumë mirë të gjithë, sepse ligji jo vetëm që nuk duhet shkelur, por përpara ti jemi të gjithë të barabartë. Nuk e di nëse do të ndodhe dhe sonte e njëjta gjë, por këtë do ta mësojmë vetëm tani me dy policët. Thurje 31, thurje, si përshkojnë punët, thot. Pa, yjet, thonë që të takoni person të rëndësishëm. Neptuni dhe në favorizojnë këtë takim, do futet i femur një të ntuj, po se t'ju shofi të iki. Që bë? Horoskopin të gjaj, horoskopin të gjaj, ora ti pa e pesë të bëjnë. Budal, këtu thurje 31, thurje, ju të gjëmë baza. Një makine e zezë me gjama të zi, me disje të zeza, me dy njerëz me kostum të zi, nuk i ka ndaluar 5 patrullave, dhe po futet vetëm me të kuqe. Qa tanke ka? A, tre si tre fleqi, katër si katër fenershi, nënt si gomari të avënd. Kësi koko, lësi lollo. Ore, unë ta është tajken e la, jo, numërin e shasis, qa është këpëtoj? O shaf, ardhi, ardhi, më duke të ardhi! Aja, danoj, danoj mirë! Ardhi, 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 ardhi! Policia është me ne! Policia është me ne! Policia është me ne! Policia është me ne! Që, kanë ikë nga qeveria këta, kanë ikë për lesh, që... Policia është me ne! Ikë, bre, për pashë, bre! Prind! U të shkështi me! Kontrol! U bare ti mërë ftyre krimit! E krimit! Mërë policia krimit! E krimit! E të vinit zi! E të vinit zi! E mafje zez! E mafje zez! Si! U bare ti! E kujtë është makina? E kujtë është makina? O, papagal! Pa të pëtë, e kujtë është makina? A, e imja! E afqimja! U bare ti me ba u morë... Bërë polis gjyre kastët. Se talesh me të, se është i vogële, se skapesh me muti. Me ty? Po. Po të mora në 2005 nga shqitës bararës në qëndër të bara polis, mëre. Mëske. E mëse bësha ka, bësha ka, bësha ka. E mëse bësha ka, se është kryeministri mëj madhi gjitha korave. Edhe unë jam kryetari i bashkisë mëj mirë gjitha korave. Në gjithë botën jam unë. Në gjakë të di? Po. Për këtë? Po. Kam që të them, po për ty, për ty, më falti, e? Me s'ka gjërë. Për ty? Po. Po, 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 po. I, pa e tidi, se kam gjithë këtë vogën unë, të pritë 4 vjetë atë tramvajnë që të bëjshë ti. Jo. Mje shumë kesh, kini bosh kele shumë të rënda. Nuk i kini ndalu 5 patrullave, i një fut vetëm e të kuqit është. Po, s'ka shatë të daloj të e kuqe, mërë sotri. Po. U daloj fretëm të bluja. A të rridhe 25.000 vjetë. Me makin presë. Një gjafë. Ora. Lejnë qërkullimi. Vrap, hëtë. Po. Ashtë. E kujtë është makina. E imja. Trafqimja. E. Forni, bërnu. E sekone. Forni. Të thotë, se liberisha. O, babi, nuk e ke kësyrë makinën e mërën tim? Fali sekundë, po shumë e madhe për ty mërë e lulli! O, ma babi, unë i dhashtë tani! Po rrisësh e madhe për ty! Jo, jo, edhe patenta foton ka taten, po e mërë shku sa liberisha! O, babi! Po nuk e drejto dëtë mërë e lulli! Nja, një për ty, kini po shumë shkelje, si do mos ti vogli! Une! E sekundë, qiko! Vekeq! Po të duhet me një shëgjëru në komisariat? Në komisariat e? Po komisariat nuk shkova për rrugën e komin të shkoj për të avatë semafori. Pra. Shiro, bauri pak më tolerant, ja, unë isha me
isha me djalin edhe dola t'i mësoja makinën. O shef, që kanë këta të dy, që bëjnë mbave birë dhe portokallinja, gjumëja. Jo, keni bashkele shumë të rënda, më vjen shumë keq, ligjë është një njëjtë për gjithë, si për ju, si për ne, dhe shëgjërëm komisariat. Pa, një sekundë, më zotri Bauri, pak më racional. Së me do vëtëm kaqë, kur të vi u pushtet, ju të dy do të bajë shefat më dhe Shqipëris. Po, po, kur të vi unë pushtet. Po, që ato vishtimë e nulli. Po, mirës të kuptojmë, se fit puta në liqe. Më falë, babi, ti e di, rria, rria, haj mund në njerë. Fëndë njerë, këtë i mërim. Mjen keqë. Duhet vini me në komisariat, ju lutem. E, po, vetë e kërkove të shë. O, merë këtë dushë, shishë. Merë këtë dushë. E në shteti. Ligjë, ligjë. Ano, foli pak. Papa. Foli. A ke një pampers? Foli, foli. Alo. Po, zoti kërë minister. Pa, ma, pumë. Po... Bikë kërësi që kësë të dalin fjalla. Dakos, ju jeni shefi. Si urdojnë, zëtë këmi, si urdojnë. Ba që të ulerë. O kënje e rush, kënje e. Kënje e njësh. Ta, vetëm jam sonde. E, a da vishti ta unë, apo të bion të të? Pa mërë në të pyre që me kisë në vete. Ha? Pa njërë drejtë se janë mërë atë punës, pa i ka ne. Pa njërë drejtë, i se kam. E në gjove? Që e të bërë, putat? Kërë që shte fikë, që kërë më dhe ti. Yes. O marë policikë. Po, po. Zoti Berisha, ju kërkojmë shumë djesë që ju ndaluam. Asjër. Ju kërkojmë shumë djesë që ju më bëmkohën. Asjër. Ju kërkojmë shumë djesë që folëm a rëshusë i folëm. Jeni i lirë të shkoni. E pra, edhe her tjetër kini parasysh këndaloni, se ne jemi ardhëmja. Avashti, avash. Avash, avash. Avash, avash. Avash, avash. Avash. Ta është Zoti Berisha, jeni lirë të shkoni. Pra të shumë. Për ty kemi porosi tjetër. Fërë tjetë. Miri. Për të kapli. Për kapli, për të kapli, për të kapli, për të kapli. O, Luli, për më spaj kështu. Qëfa janë 25 vjetë burë për një burë? Asi qa. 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 Asi qa